synohet mu dëmtu kredibiliteti institucionit, shtyhet për shkak se synohet mu dhënë një arsyeshmëri e palës tjetër, pra mos harrojmë, gjykatë komerciale janë dy palë, zakonisht janë dy biznese. Kemi edhe situata ku të gjenë dezinformatat të cilat synojnë me shpalë gjykatën monetnike. Për shkak ki postime ku thotë gjykata prej sotit po fletë vetëm Shqip. Fillimisht do të rregoshi po domenis me analizën e juaj, çka thonë informacionet, a ka dezinformata që lidhen me sistemin e drejtësisë. Elementi i parë që nënkuptohet në Kosovë është ndarja midis sistemit të drejtësisë edhe gjykatës. Pra, nuk ka një ndarje decidive se çka nënkuptojnë me gjykatë dhe çka nënkuptojnë me sistem të drejtësisë, por shkak se sistemi i drejtësisë do të inkorporonte të gjitha mekanizmat të cilat janë. Dhe në këtë rast gabimi i parë i cili ndodh në narrativën kolektive është mos ndarja e përgjegjësisë së secilit prej njerëzve që janë aktor të kësaj pune. Pra, zakonisht ndodhin gabime të përzgjedhjes së kompetencave të policisë me kompetencat e gjykatës ose kompetencave të prokurorit me kompetencat e gjykatës, edhe llogaridhënia gjithmonë i atribuohet gjyqtarit e jo institucioneve tjera të cilat janë në zinxhirin e thjesht vendosjes së drejtësisë. Ajo çka po duam me ndarë me publikun është që në muajin qershor kemi nisur një program i cili është duke kontrolluar përmbajtjen e cila shpërndahet në diskursin publik, po edhe përmbajtjen e cila shpërndahet tek mediat në raport me gjykatat e Kosovës. Dhe për ne është bukur shqetësuese që narrativa e cila është duke u transmetu përmban të pavërteta, të cilat lehtë mujnë me u verifiku që janë të pavërteta dhe të cilat tregojnë për një tendencë që në vazhdimësi me pas një narrative cila synon me e dëmtu edhe kredibilitetin e gjykatës, po edhe kredibilitetin e proceseve gjyqësore. Çka janë dhënat të cilat na i kemi identifiku gjatë kësaj kohe? Normalisht, mrena kallëzo.com kemi ndonjë rubrikë të veçantë ku kemi publiku artikuj të cilat lidhen me këto dezinformata dhe kemi tregu mënyrën se si i kemi vërtetu. Për shkakun kemi pas një narrative cila ka synu me tregu që gjykata komerciale është duke gjykuar rastet në favor të qeverisë, jo në favor të bizneseve, dhe kur kemi kontrollu akt gjykimet të cilat i ka dhënë gjykata komerciale, është me rëndësimi i tregu publikut që akt gjykimet e gjykatave tashmë janë publike dhe secili prej neve mundet me i pa, na ka ndalë një vërtet tjetër, pra vendimet e gjykatës në raport me paditë të cilat janë bërë prej bizneseve ndaj qeverisë të kundërta, pra nuk kanë vendosur gjykatat në favor të qeverisë, por kanë vendosur në favor të bizneseve. Mirë, po ata të cilët e kanë transmetuar informacionin janë bazuar vetëm në një informacion ose në një shqetësim të një ose dy bizneseve dhe kanë ndërtuar një narrative cila nuk ka qenë, kisha me thonë, e vërtet. Masnej, kur i kemi thirë ata persona, sepse në regullat e kësaj metodologjie është që një pjesë e njerëzve me u sfidu me dhënat e cilat janë, nuk kanë dhënë informacione se ku e kanë marrë informacione dhe në qka po e bazojnë. Shtyhet për shkak se synohet mu dëmtu kredibiliteti institucionit, shtyhet për shkak se synohet mu dhënë një arsyeshmëri e palës tjetër, pra mos harrojmë, gjykatë komerciale janë dy palë, zakonisht janë dy biznese. Dhe gjithmonë të ekspozum janë njëri biznes i cili pretendon që është u bë pa drejtë dhe tjetri i cili e fiton lëndën dhe mendon që është zbatu e drejta. Ose kemi situata kur asnjëri nuk janë të kënaqur. Pastaj kemi situata të tjera ku njerëz të cilë, për shkak se jemi duke monitoruar dhe diskursin publik e thash më herët, jemi duke monitoruar se çka flasin analist, influencer të ndryshëm në publik. Për shembull, mundin me pa narrativën e cila është ngritë për çështjen e gjykimit të krye kuvendarit Glaukon Jufsa lidhur me gazin Lëtësjels. Dhe ti aty e shes që narrativa në publik është ngritë që gjykata e ka liru ato, edhe pse aje ka pranu fajsin për gazin Lëtësjels. Dhe është dashtë me hymë marak gjykimin dhe me pa që aty nuk ka pas pranim të fajsis, aty ka pas një proces gjytësor ku Zotikon Jufsa nuk e ka pranu fajsin për hedhin e gazit Lëtësjels, dhe në anën tjetër gjykata ka argumentu se cilën provë të prokurisë në akëgjykem, e cila u menaj që du të me qenë një dokument të cënalizën se cilë, për me mujtë me e pa sa jo profesionale ka qenë puna institucioneve të mahershme në adrejtim, pra e policisë, e cila nuk e ka mbledhë provën që shduhet, e edhe e prokurisë e cila nuk e ka kry punën që shduhet në vendim të gjykatave. Mas ne kemi edhe situata ku të gjenë dezinformatat e cilat synojnë me shpalë gjykatën monetnike. Për shkak ki postime ku thotë gjykata prej sotit po fletë vetëm Shqip.
Dhe atjeti e vrenë që gjykata nuk është të full vetëm Shqipë.